Do të lasim për dy tema aktuale që janë në Kosovë. Para prakisht ju thash nëse e përcilni aktualitetin në Kosovë dhe e kuptova që e përcilni. Është çështja e martesave ndërmjet personave të gjinisë së njëjtë, e cila ka arritur deri në parlament. Krerët e bashkive fetare në Kosovë e kanë kundërshtuar, edhe brenda partive deputetët e grupeve të ndryshme parlamentare e kanë kundërshtuar. Në fund është mbetur pezull kjo çështje. Çfarë thot Islami për këtë? Jo sa po e deklaruat dhe sa po e thatë, dhe më thënë që në Islam kjo gjë nuk është e pranuar dhe nuk mund të pranohet normalisht, sepse plani i Zotit është që të ketë njerëz në tokë dhe të ketë familje në tokë. Në Kur'an kemi kapitullin e parë El Fatiha, që nënkupton Ajka e Fes. Kapitulli i dytë është El Bekare, që do thot ligjet e Islamit. Kapitulli i tretë Ali Imran. Ali Imran do thot familja. Do më thënë, Zoti, ligjet dhe regullat e Zotit për familje. Zoti i madhë, unë e them gjithmonë kur bëjnë nikah, kur martoj njerëzit, Zoti i madhë, kur e krijoj Ademin, njeriun e parë, e krijoj Ademin dhe Havan, mbaroi historia, nuk krijoj Ademin dhe Adamin, nuk krijoj Evën dhe Havan, po krijoj Ademin edhe Havën, ose Adamin dhe Evën, mashkull dhe femër. Për ndryshe, Resuli dhe Ahmedi nuk do t'ishin sot në mision, po t'ishin dy Adema, apo t'ishin dy Hava. Zoti i madh e krijoi njeriu në parë për ta futur në parajs, në xhenet. Po para se ta fusin në parajs, krijoi bashkëshorten e tij. Dhe unë e them në sensin e humorit dhe çka po faktikisht është shumë e vërtetë. Edhe parajsa nuk ka kuptim po mos të kesh familje. Edhe parajsa nuk ka kuptim po të jetë njeriu fillikat, të jetë vetëm. Kështu që plani i Zotit, cili është që të ketë jetë dhe të ketë familje në tokë. Ndërsa planet e tjera kuptohet që nuk janë planet e Zotit. Dhe normalisht që plani i Zotit është triumfitar, pavarësisht se në momente të caktuara mund sprovoheni, siç u sprovuat ju këtu në Kosovë. Faktikisht unë kam ndjekur me shumë shqetësim situatën në Kosovë, sepse bëhet fjalë për një vot. Kjo është e tmerrshme. Kjo është e tmerrshme faktikisht. Bëhet fjalë për një vot. Do të thotë se e keqja këtu ka ecë shumë përpara. Ndërkohë që tek ne, pavarësisht se kemi kaluar nga komunizmi në demokraci, s'kemi pas fe etj etj, mirë po tek ne as nuk u fut fare në parlament. U trohoj nga Komisioni i Ligjeve, as nuk kaloi. Edhe reagimi ka qenë fantastik. Ne biles kemi pas koalicionin shqiptar për mbrojtjen e familjes, unë dhe pastori Akil Pano, dhe ka pas një, një pranim shumë të madh në popull, sepse është e natyrshme dhe nuk është në traditën shqiptare një gjë e tillë. Po pse është kjo? Njëri ju bën zgjedhjet e veta në jetë. Ne nuk ndryhim tek jeta askujt. Ne kemi përtyrë të themi që kjo nuk është okay. Pastaj, në momentin që ligjërohet martesa, ku është problemi i ligjërimit? Në momentin që ligjërohet, do të ndryshojnë kurrikulat arsimore. Që do të thotë fëmia im dhe fëmia jot, nesër do të jetë i obliguar ta marri një edukat till dhe ti obligohet një gjë e till. Ku e ke partin, çfarë vendet botës ti obligohet pakica shumicës? Pastaj nuk është vetëm Shqipëria apo Kosova, dy vendet e vetme në botë që po diskutojnë një temë të till. Shumë vende perëndimore dhe shumë vende evropiane.